Afro. Rëtullu më rapës. Këto janë momentet kur forcat speciale të Reneas arestojnë Edmond për Autorin e dytë të dyshuar të vrasjes rapsodit të njohur Kol Muranit dhe bashkëfshatarit të ti, Preng Simonit. 39 vjeqari u kap në shtëpin e ti në fshatin Lall Miri në Lejsh. Aksioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrug operative nga ana e agentve. Dhjetra forca policie pasi rrethuan banesën i bën thirrje për dodës që të dorëzojnë ndërsa e mbanin në monitorim dhe nga ajri me dron në rast se do të tentonte të, të largohej. Gjatë kontrollit në banesë hetuesi gjetën një armë zjarri Kalashnikov, municion luftarak dhe një sasi baruti. 39 vjeçari akuzohet për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, kryer në bashkpunim dhe armbajtje pa leje. Edmond Përdoda, si pas prokurorisë së legjës, dyshohet se në bashkëpunim me vlajnë e ti Aleksandr Përdoda, i cili ndodhet në burg, ekzekutuan me armë i Kol Muranin dhe Preng Simonin. Në gjarja ndodhi në 27 april të vitit 2020, në fshatin Lall Miri, ndërsa shkaku bë një konflikt pronsie. 39 vjeqari Edmond Përdoda, si pas policis, është një person me rezik shmërit e lartë shëqërore, ndërsa ka qeni dënuar më parë në shtetin grek për vrasje.